këto ndodh, Bearti dërgon sinjal ribashkimi me Tean. Këtë periudhë Bearti ka qenë mjaft aktiv në rrjetet sociale, dhe së fundmi, siç duket, i ka dërguar mesazhe të nënkuptuara ish partnerës së tij, Teas. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke ndarë në Insta Story të tij një video të realizuar nga një faqe fansash e quajtur Beart Tea. Nuk dihet nëse kjo është një përzgjedhje e rastishme apo një sinjal i drejtë për Tean.